Marti Ahtisaari është presidenti i Finlandës, i cili si ndërmjetës ndërkombëtar mes Prishtinës dhe Beogradit rekomandoi pavarësi të kushtëzuar për Kosovën. Thotë se tani që marrëdhëniet Amerikë-Rusi duket se po përmirësohen edhe Moska do ta njohë një ditë Prishtinën. Fituesi i çmimit Nobel të paqes i bëri komentet për zërin e Amerikës pas një takimi në klubin kombëtar të shtypit këtu në Washington, ku ai foli kryesisht për zgjidhjen e konflikteve më të mprehta në botën e sotme, si lindja e mesme e Afganistanit dhe Iraku. Njofton kolegu ynë Ilir Ekonomi. Slow progress, the international community needs to remain committed. Marti Ahtisaari erdhi në Washington nga Europa për të shpjeguar se si mund të forcohet bashkëpunimi mes dy anëve të Atlantikut për ndërtimin e paqes. Dhe nisur nga përvoja e tij praktike, ai i tha audiencës se sa e vështirë është zgjidhja e konflikteve në botë pa mbështetje nga Shtetet e Bashkuara. Kosova është ndoshta një shembull tipik. Por njeriu që negocioi për muaj me radhë mes Prishtinës dhe Beogradit, kësaj herë nuk foli për Ballkanin, por për një temë tjetër, zgjidhjen e nyjes së vështirë të lindjes mesme, të njëjtën çështje që trajtoi edhe në fjalimin me rastin e pranimit të çmimit Nobel në muajin dhjetor. Kosova nuk mund të krahasohet me disa konflikte të tjera madhore në botë, tha ai në komentet që bëri për zërin e Amerikës pas takimit. The situation in Middle East and Afghanistan, Iraq, Iran. Gjendja në lindjen e mesme në Afganistan, Iran dhe Irak është krejtësisht e ndryshme nga Kosova, ajo është më e mprehtë. Sot Kosova është një shtet i pavarur, gjë që ka rëndësi të pohohet dhe gradualisht po integrohet në organizatat ndërkombëtare. Shpresojmë se do të pranohet edhe në Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe në Bankën Botërore. Kosova po njihet nga gjithnjë më tepër vende. Kosova gjithsesi nuk ishte në vëmendje të Moskës dhe Washingtonit, kur ata biseduan për një fillim të ri në marrëdhëniet mes dy vendeve. Both Americans and Russians recognize that Kosovo is an independent state. Mendoj se si amerikanët ashtu edhe rusët e dinë se Kosova është tashmë një shtet i pavarur dhe do të mbetet e tillë. Besoj se ata nuk duan të harxojnë kohë dhe të flasin për Kosovën, prandaj Kosova nuk duhet të jetë aq e preokupuar që nuk po flitet për këtë. Mendoj se kjo është një shenjë e mirë. Zoti Ahtisaari thotë se krahasuar me shumë vende të tjera, Kosova po ecën përpara. Por ajo ka nevojë për më shumë punë, përdorim dhe gjykim të mirë nga udhëheqja e saj, thot ish presidenti finlandez, i cili shihet me shumë respekt në Kosovë. Ai thotë se shpreson që këtë verë të ketë rastin të vizitojë Prishtinën. Zoti Ahtisaari është i zhgënjur që disa nga vendet e Bashkimit Evropian nuk e kanë njohur Kosovën. I hope that some of them Shpresoj se disa prej tyre do ta bëjnë këtë herët avonë, por kjo ka patur gjithashtu një efekt negativ në procesin e zgjerimit të BE-s dhe kjo për mua është shumë shqetësuese. And that to me is much more worrying. Për sa i përket Rusisë, zoti Ahtisaari thotë se duhet pritur një farë kohe që edhe ajo ta njohë Kosovën. But I hope that in the end of the day and perhaps Shpresoj se në fund të fundit, sidomos tani që marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë duket se po përmirësohen, edhe ata do ta njohin Kosovën. Megjithatë, kjo nuk është ndonjë gjë më e madhe, nuk duhet zmadhuar. It's not the end of the day. I don't think we should overdo these things. Zoti Ahtisaari i bën thirrje Serbisë që të fillojë të kuptojë se çfarë gabimi u bë në Kosovë dhe ta pranojë atë që ndodhi. Negociata me Serbinë mund të ketë, por jo për çështjen e statusit, thotë ai. There are always issues that the neighbors can Gjithnjë ka çështje që fqinjët mund të diskutojnë, për shembull, si të përmirësohet kontrolli i kufirit, por jo për statusin. Për zërin e Amerikës, Ilir Ekonomi, Washington.